Edhe protestën e dytë për këtë vit banorët e zonës së Nën Shkodrës zhollën ta zhvillojnë në një prenjesive administrative më të goditura nga përmbytjet e 2010-2011-s, Dajçin. Këtë rralla ta bllokuan për më shumë se 10 minuta rrugën drejt fshatit Shirç, ndërsa kërkesa e tyre në drejtim të qeverisë mbetet e njëjtë, dëm shpërblimi përmbytjeve. Qeverisja është vazhdimsi, nuk është e majt edhe djathtë. Prandaj i bëjmë thirrjet na dëm shpërblejnë se i ky popull ka vujt shumë në atë periull. Edhe sot pavun pasojat e asaj përmetje. M'ka i uj për deret, e m'ka dalë për bilgjeret, e s'm'ka lënë gjoma shpirtit, e të m'lozin me mu, zjerin kujnë me mu, e s'kam qa mjeli tok, a s'kam e qa mu i ropt. I këtë duen, vetën dëm shpërblimin. Neve nuk jemi tu anku për vlerësimet, për vetë faktin, se janë zanat e kalume dhe nuk da janë diftua si herrale, po jemi vlerësua në banesa, në bujësi, në biznese dhe në bimë dekorative. Dhe na adam shpërblye, vetëm pjesa e bujësis 49%. Nëse ka thonë i kam kompensu me energji elektrike, X i ka pas 11.2 milion e ka 3 milion drita, urno, hajde, balafacioju, thuj si të kam borxhëllëtu. Në e në adam du 3 herë, unë 12 saat e atë natë me datën 12 kam shku me fjetë, në 2 saat im ka që djali qobab, 1 metrë ujë, për 2 orë. S'kam pas mundësi, as me lviz me pështuj televizora si disa. Kapederen ka qilet, i bajnë thire e diroms, edhe kush dhe që ti prejnë, njësi sa Liberisha që i përni zogun e në mori tonë në bulonet dhe në laletrat me dhe zjamin. Në mbështetit e tyre dolen edhe antarët e këshillit bashkiakt Partisë Republikane, të cilët duke mos dashur të trajtojnë çështjen politikisht, theksuan se këto 13.000 familje sot kërkojnë një të drejtë që po mohohet prej 5 vitesh. Jemi njerëzisht këtu, pak a shumë me justifikuar dhe pozicionet tona që kena, pozicionet cilat dhe duheshin të kishin të justifikojnë edhe pushtetarët, organet e gjithë titullarët e pushtetit lokal, qoftë bashkia, qoftë qarku, e për më tepër prefektura, por jo vetëm këta që janë aktual, edhe pushtetarët e më parshëm mund të justifikojnë e mund të sqarojnë pozicionet e tyre në lidhje me këtë shqetësim që nuk është i vogël, që më duket se akoma opinioni nuk e ka qartë se cili është shqetësimi konkret dhe sa është vlera e këtij shqetësimi kundërshtmëria e pushtetit vendor, sidomos se bashkisë duhet ishte më e madhe. Se tja, se janë 14.000 familje, ku bëhet fjalë për 28 miliard lek të pak thyra në total. Pas kësaj proteste banorët e zonave Dajç, Velipoj, Bërdis dhe Bushat kanë kërcënuar se nëse nuk marrin një përgjigje për kërkesat e tyre, do t'i përshkallëzojnë protestat përpara prefekturës, bashkisë dhe deri në Tiranë, madje duke bllokuar rrugët nacionale.